described as feeling of freedom happening in the land of the ego. Muzik, promovim dhe kujdes për ambientin. Kjo do të jetë motoja e festivalit ndërkombëtar të muzikës elektronike UNUM, që do të mbahet në Shengjin nga data 1 deri me 6 qershor. Drejtori i festivalit Musa Sizaj tha se në këtë edicion të tretë priten rreth 15,000 të rinj nga e gjithë bota, duke kthyer këtë festival si një ndër më të rëndësishmit. Kumbaro e lidhi nisjen e këtij festivali me vendimin që prej datës 1 qershor nuk do të ketë më çese plastike, kjo shkon edhe me angazhimin për plazhe të pastra, duke shtuar se lezhë është edhe emblema e turizmit shqiptar. Në zemrën e festivalit, dimensioni mjedisor është shumë i rëndësishëm. Një festival si UNUM-i sigurisht është për të zbavitur, është për të kënaqur estetikisht, është për të kriju marrëdhënie shoqërore dhe njerëzore, për të forcuar ato që kemi apo për të kriju të reja, ama një festival i këtyre përmasave, por dhe i çfarë do lloj përmase ka dhe dimensionin e edukimit brenda. Dhe kur një iniciativë e tillë e mbështetur nga UAN, e mbështetur fuqimisht e promovuar deri në pasaportizim, nëse mund ta quaj kështu, nga ana e bashkisë Lezh. Bashkë me kënaqësinë estetike marrim dhe mesazhin se nuk mund të bëjmë turizëm, nuk mund të kënaqemi, nuk mund të zbavitemi, nuk mund të ofrojmë ekonomi pa këtë dimensionin e mbrojtjes mjedisore që është prioritet absolut. UNUM është një mënyrë e mirë për të promovuar turizmin, duke ftuar të gjithë shqiptarët që të zgjedhin jo vetëm që të ndjekin festivalin, por të vizitojnë Lezhën, pasi do të kenë mundësi të përjetojnë pushimet më të mira të kësaj vere. Është i treti edicion që mbahet këtu dhe unë du t'i falenderoj gjithë organizatorët që kanë gjetur pikrisht Shengjinin, bukurit e radha të këti bregdeti, për të sjellë këtu njërës nga gjithë bota dhe për të bërë Shengjinin një pikë referenze ku gjithë mund të vinë dhe të arktohen. UNUM Festival do të zhvillohet në zonën e rënës së hedhun dhe ashtu si edhe dy edicionet e shkuara pritet pjesmarrje madhe e për këtë arsye tashmë gjithë hoteleria në Shengjin është në kapacitete maksimale gjatë zhvillimit të këtij eventi.